Kryetari i Shoqatës së Naftëtarëve të Kosovës, Fadil Berjani, shprehu sot shqetësimin ndaj autoritetit të konkurrencës për vendimin e marrë ndaj naftëtarëve, sipas të cilit nuk ka pasur kurfar marrëveshje ndërmjet këtyre bizneseve për çmimin e naftës. Vendimin e lëshuar javën e kaluar Agjencioni i Konkurrencës, ne Shoqata e Naftëtarëve të Kosovës kundërshtojmë fuqishëm vendimin e masave ndëshkuese administrative ndaj 14 kompanive derivat naftës, duke cilësuar si vendim arbitrar. Shoqata fuqishëm deklaron se nuk ka pasur marrëveshje për çmim të naftës mes të operatorëve këtij sektori dhe asnjëherë nuk do të ketë. Edhe përfaqësues të kompanive ndaj të cilave janë shqiptuar masat ndërshkuese kundërshtuan dënimin prej 4 milion euro. Tahir Zogaj nga Shell Alpetrol tha se autoriteti i konkurrencës ka bërë shkelje të rënd duke ndërshkuar kompanit pa asnjë fakt. Çmimin mesator vjetor është dikon 80%, 11 nëse del në e netë knosën. Këna punu edhe me 6 cent, këna punu edhe me 5 cent, këna punu edhe me 9 cent të fitim liter në mujtë. Në më për vendimin që ka kanë morë ata, është mjaft absurd. Unë e kom vendimin, nëse në bajtonë dhe kolegë që më ju drejtu kuvendit Kosovës, se këta jopin logarit vetëm kuvendit Kosovës, që t'i thirë në nësionës dhe gjimore dhe t'i shkarkoj gjithë këta, se shenë të oftë me odheqë pozitën e vetë. Pas një fakt në kanë dinu, këtë vendim në do t'a apelojmë, besej se apelit do t'jetë në onën tonë. Ndërsa Arjanit Koci, avokati kompanis HIP Petrol, deklaroj se vendimi autoritetit të konkurencës nuk ka asnjë vlerë juridike. Tha se për këtë vendim do të kërkohet drejtësi në gjykat. Vetë zyrtate autoritetit kosovar të konkurencës na mundësojnë të mëthojza pagjesën me kiste. A ky dënim, ky sankcion nuk është as i plot fuqishëm, as nuk është i ekzekutushëm. Momentin ne përinicojmë procedura administrative, pezullohet ky vendim. Mbi gjitha sa i përket HIP-it, e kanë cekë që e kemi pas fitimin 124%, me përgjithësi plotëm që kjo është jo e sakt. Si do qoftë, ne do të kërkojmë mbrojtje ligjore, jemi dëmtu shumë medialisht, do të kërkojmë mbrojtje ligjore dhe jam i bindun që në gjykatë këtë vendim sigurisht do të anullohet. Edhe përfaqësues të tjerë të kompanive që janë gjobitur nga autoriteti i konkurrencës kundërshtuan vendimin në fjalë, të cilin, sipas avokatit Arjanit Koci, e kanë kundërshtuar edhe Oda Ekonomike Amerikane dhe Oda Ekonomike e Kosovës.